Përfundimet i kena kry. Shqipët e mija, kush nuk e bon like qitë video s'ka zemër, bro. Thjesht ose është fëmin që s'din sen. A ka mundësi me më tregu kush e ka po video ndej qitu në fund? Unë e shqipe, a besoni, një herë jem kon kazino me një shok. Pjo tregoj pi jetës tem, a mos kum lujt. Po e kum po që më ka ngrej diçka me shtin parët në maqinë aty. Po diçka pinaltit, një zonë ka ardhë mës. Tash nuk isha kon as youtuber, as qa po dyne. Shqipët e mija, ju rujt Zoti ku do që jeni, nga në qëtë fjallën e fundit të Aulonte që pi thot, që ose ju e kini naj shok që ju shtin, ju thot hon veç pak. Ose i shini online që të sene, mos gaboni se duken lojna të mira, kështu me ngjyra, o, slot, ja din, trrr, trrr, me ngjyra, se me qëllim i bëjnë me ngjyra, ta për me ti mashtru syt. Mos gaboni, shqipe me i, se është njëjtë si kur cigarja. Si t'ja nis një, dy, tri herë me dhez, si t'ja nis me bli paqetën e cigares, mos të hekës, si kur cigarja që është që hekët njerëzve, se mundi, shqipe, me përfundu qështu. Kjo është loj, po një të reale ka që si raste që i ka ndodhë njerëzve për një me. Kështu që kjo ka qenë, shqipët e mia, like, comment, subscribe, ju du shumë, ju rujt Zoti kudo që jeni, larg këtyne seneve edhe.